me pjesën e politikës dua ta mbyllim këtu sepse dua që të kemi një bisedë pak më të lehtë me që jemi në sezonin e verës. Po, po, na duhet të shlirohemi pak nga serioziteti i tepërt. Po, dhe përpara se dalim tek 31 pyetjet tona, ne kemi zgjedhur disa foto gjithashtu që mund quhet edhe kjo një lloj mini interviste nëpërmjet fotove. Foto të ndryshme të cilat Mimi Kodheli ka postuar në mediat e veta sociale, që për cilat ne jemi shumë kurios të dim pak më tepër. Kështu që dua ta nisim me disa nga fotot që kemi përzgjedhur. Postoj rall në fakt, ë? Po, po. Foto personale postoj rall. Për të kuptuar ndoshta më tepër edhe pas historisë të tyre. Atëherë le të nisim me foton e parë. I kemi fotot? Po, ja këtu. Kjo është okay, po nisim me këtë foton bardhëzi atëherë. Ë, se duket edhe më e hershme për nga formati sigurisht. Kush është në atë karrocë, Mimi? Në atë karrocë është Mimi 4 muajsh. Mimi Kodheli 4 muajsh. Pra fotoja daton plot të 58 vite më parë. As më shumë, as më pak. Shumë e bukur. Edhe këtu. Edhe ai është babai im, babai. Babai im është. Foto shumë e bukur. Dashuria e madhe e jetës time. Po në këtë foto? Tu është mamaja ime, sapo kisha ardhur nga studimet nga Sankt Peterburgu, aso kohë Leningradi. Po. Ishte sapo diplomuar, edhe është një foto e saj. Kam idenë këtu është akoma ende e pa fejuar me babain tim. Ende pa njohur me. Ende pa njohur me atë, ende pa njohur. Babain. Kalojmë tek fotoja e radhës, sërish një tjetër foto që Mimi Kodheli ka postuar. Elvis Presley. Unë takoj. Mbrëm kam qenë për të parë dhe filmin Elvis, nuk e di e pa. Jo, se pash ende. Pash Top Gun-in e Tom Cruise-it pa. Jo, Elvisin se kam parë ende. Ka ardhur në kinematon apo? Po, në kinema, po. Do të ketë qenë ndonjë përvjetor i largimit nga jeta apo i lindjes. Unë takoj atë brezi që të kishte një fotografi të Elvis Presley në dorë, ishte një risk shumë i madh. Ta dëgjoje, ishte një risk akoma më i madh. Kam pasur fatin të shkoj në shkollën Kosova dhe të filloj të mësoj anglisht që në klasën e dytë fillore, sepse aso kohë shkolla Kosova që e shkolla ushtrimore, Kosova pra ishte një shkollë eksperimentale, le të themi. Kështu që edhe në fëmirin time të hershme, isha në gjendje të kuptoja në një këngë të Elvisit, jo të gjitha, po disa po. Edhe sigurisht, nuk i takon as epokës time, i ka takon një gjenerate për para meje, por gjithsesi, jam rritur me një mbreth të rokut edhe mbetet i tillë, sepse nostalgjia mbetet. Shumë çka mund të zhvillohet në muzikë, mund të ketë rryma të ndryshme, mund të ketë tendenca të ndryshme. Mbreti i rokut mbetet, vazhdon të mbetet. Rollit, pa diskutim, është pjesë e historisë së muzikës, pjesë e rëndësishme. Një tjetër foto interesante. Shnanoh. Në Shnanoh në Laç. Është ndonjësh një shenjë shumë i rëndësishëm, edhe shumë i rëndësishëm për botën kristiane, por në mënyrë të veçantë për qytetarinë katolike shqiptare. Në fakt është një vend pelegrinazhi për çdo, pavarësisht për katësisë fetare. Mimi Kodheli beson, un jam produkt i dy prindërve me dy backgrounde të ndryshme fetare. Edhe kjo besoj që më ka ndihmuar të jem një njeri më mendjehapur se shumë të tjerë. Edhe në fakt unë kam lindur Mimi Pierin Vata, por jam rritur nga gjyshja merushe. Dhe kjo është bukuria e jashtëzakonshme e Shqipërisë. Absolutisht. Është një fenomen që gjesh shumë shpesh në familje shqiptare. Në familje shqiptare, për fatë mirë, kjo është një nga gjërat që duhet të mbrojmë më shumë se çdo gjë tjetër. Jemi të dalluar për këtë gjë, po duhet vazhdojmë ta. Ne jemi shqiptarë për para se sa të jemi gjithë shka tjetër dhe kjo është një dashurje pa parë. Kështu që a ishtë një vënd pelegrinajji për musliman, ortodoks dhe kristian katolik, por është një vënd e të kicili njeri unë nuk duhet shkoj vetëm pse duhet falet për diçka, po duhet shkoj besoj edhe të reflektoj. Edhe reflektimi shpeshherë, për shkak të jetës shumë intensive, me rendiment shumë të lartë, me shpejtësi shumë të mëdha, shpeshherë nuk kemi kohë të ndalim dhe të reflektojmë. Duhet ta bëjmë gjithmonë dhe më tepër të reflektojmë, edhe të lutemi. Kudo lutemi për më të mirën, po për më të mirën jo vetëm personale, por edhe të përbashkët, se duhet të rrinë bashkë ato të dyja.